Ta se ekziston realisht përderisa çdo fund viti, përveç në një fakulteti që ka pas supliment, edhe por në përgjithësi nuk ka pasur teprim, me sa di unë, në fonde. Natyrisht, prandaj e kemi bërë pikën 9 dhe edhe administratorët i donim këtu antarët e bordeve. Që thonë, janë këto para që pretendohet që gjoja mund të jepen? Dhe dyta, janë në kurriz të ulës e investimeve dhe kështu që nuk janë? Apo jo, se kemi filologjikun gjutë huja me 20 leksionim, thanë. Apo jo, apo kemi vende tjera pa bibliotekë, është gjithë kjo universitet politeknik, unë nuk di ku është ajo biblioteka famshme e madhe që kur kemi parë për vendet botë, se kemi qenë gjithë apo jo për studime jashtë. Apo jo? Edhe është një bibliotekë e madhe atje si merr 300 veta, këtu merr 5 veta biblioteka, u thonë në universitetin tonë. Pra, e kam në këtë që do të heqësh investimet ti që do bësh ndaj studentëve, pra ne kemi thënë si sindikatë dhe gjithë ne besojmë dakord si pedagog, që tarifat të studentëve t'u kthehen studentëve në shërbime, në mënyrë që vërtet studentët ta ngjojnë veten komod në fjetore, në bibliotek, në auditore, edhe në gjithë ambientet ku do të zhvillohet dija e tij. Në këtë prizëm, unë edhe disa pedagogë që i mirë kuptoj që nuk bën direkt, sepse indirekt ato kanë rënë dakord gjithë se kërkesat tona janë plotësisht legjitime. Bile ka njerëz që kanë thënë pse keni bërë kaq pa kërkesa, kaq të ulët niveli i rritjes sepse jemi shumë mbrapa me tjerët, me rajonin, nuk bëm fjalën për Evropën. Por i mirë kuptojmë, po edhe mos pjesëmarrin ndoshta aktive në për aktivitete ndryshme siç e thash, para syve presionit ndryshëm, direkt indirekt.